bashk minutave në vijim për të sjell nga afër komunat veriore të vendit ton, të cilat edhe më tej mbesin sfide madhe e institucioneve qendrore. Mitrovica e Veriut, Leposaviqi, Zveçani e Zubin Potoku të formuara si njësi komunale pas në shkrimit të marveshjes së Bruxellit ndërmjet Kosovës dhe Serbis në vitin 2013, vazhdojnë të ngecin mes integrimit në Kosovë dhe kontrolit të Beogradit zyrtar. Për këto dhe informacionet të tjera, qëndroni me ne. Në komunat veriore të vendit, ekziston një numër organesh të ndara me zveti. Disa japin llogari institucioneve të Kosovës e disa të tjera atyre të Serbisë. Kështu në për vite, këto komuna gëzojnë buxhetin e ndarë nga qeveria e Kosovës dhe buxhetin dhe mbështetjen politike që u ajep qeveria serbe, të cilës edhe i raportojnë. Edhe krerët e komunave veriore në për vite ushtrojnë funksionet të dyfishta. Në pjesën veriore të Kosovës funksionojnë 4 komunat të vendit, Mitrovica e Veriut, Leposaviqi, Zveçani dhe Zubin Potoku. Në këto 4 komuna, ekziston një numër organesh të ndara me zvete, disa japin llogari institucioneve të Kosovës e disa të tjera atyre të Serbisë. Në për vite, krerët e komunave veriore ushtrojnë funksionet të dyfishta. Paralelisht, llogaritë kryetar të komunave të certifikuara nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve të Kosovës dhe në të njëjtën kohë, llogaritën edhe kryetar të komunave të mbështetura nga qeveria e Serbisë. Këto komuna gëzojnë buxhetin e ndarë nga qeveria e Kosovës dhe buxhetin dhe mbështetjen politike që u jep qeveria e Serbisë, të cilës edhe i raportojnë. Komunat veriore të vendit nuk e respektojnë juridiksionin e shtetit të Kosovës, duke mos përfillur asnjë nga parimet bazë të qeverisjes lokale të vendit. Shmangja nga llogaridhënia dhe përgjegjësia në raport me institucionet e Kosovës ka rrjedhur gradualisht. Shkëputja totale ka ndodhur 2 vite pas pavarësisë, gjithsesi përgjatë vitit 2010, pasi deri në atë kohë këto komuna kanë pasur një bashkëpunim të pjesëshëm, duke dërguar nga një raport vjetor në Ministrinë e Financave lidhur me shpenzimet e buxhetit dhe ecuritë tjera financiare. Ndërkohë, duke i llogaritur këto komuna si pjesë integrale të sistemit politik të vendit, grantet për komunat të ekzekutivit u takojnë edhe këtyre. Asnjëherë nuk ka ndodhur që këto komuna të kundërshtojnë marrjen e buxhetit nga institucionet e Kosovës, ndonse kanë kundërshtuar të raportojnë ecurinë e shpenzimeve dhe krijimin e bashkëpunimit ndërinstitucional. Sido që të jetë, në komunat me shumicë serbe në veri të vendit, vazhdojnë të investojnë edhe Kosova edhe Serbia. Vetëm nga buxheti i vitit të kaluar, Serbia ndau 91.8 milion euro për financimin e institucioneve paralele dhe aktiviteteve të saj në Kosovë. Pjesa më e madhe e shumës prej 91.8 milion euro që u nda për të ashtuquajturën zyrë për Kosovë në qeverinë e Serbisë, rreth 23.7 milion euro u destinua për të mbështetur funksionimin e institucioneve paralele dhe organizatave të tjera në Kosovë. Mbi 23 milion euro u parapan të investohen për përmirësimin e cilësisë së jetesës së popullatës serbe dhe jo shqiptare që jetojnë në Kosovë, ndërsa 2.59 milion euro u destinuan për mbrojtjen e trashëgimisë kulturore, mbështetjen e kishës ortodokse serbe dhe aktivitetet kulturore. Përmes Ministrisë së Arsimit të Serbisë u ndan rreth 23.8 milion euro për të mbështetur punën e të ashtuquajturit Universiteti Prishtinës me qendër në Mitrovicën e Veriut, i cili punon sipas sistemit arsimor të Serbisë. Serbia dhe Kisha Ortodokse Serbe, përmes një investimi prej 14 milion eurosh, është duke e përfunduar luginën e diellit në Zveçan, që përfshin ndërtimin e 300 njësive banesore. Në projekte kapitale në këto komuna, përgjatë vitit të kaluar, edhe qeveria e Kosovës ndau 10 milion euro. Komunat në veri të vendit, të cilat punojnë brenda sistemit të Kosovës, janë formuar pas në shkrimit të marveshjes së Bruxellit ndërmjet Kosovës dhe Serbis në vitin 2013. 4 komunat të ndërlidhura me teritor, ajo e Mitrovicës së Veriut, Leposaviqi, Zubin Potoku dhe Zveçani, edhe mëtej mbesin mes integrimit në Kosovë dhe kontrolit të Beogradit zyrtar. Qeveria serbe ka investuar miliona euro duke financuar projekte të ndryshme, pa marr asnjë lloj leje nga autoritetet e Kosovës që vazhdojnë të ngecin në shtrirje të autoritetit shtetëror në atë pjesë. Dilema nëse këto investime bëhen për serbët kosovar apo për territor, mbesin pa përgjigje, ndërkohë që komunat veriore vazhdojnë të sfidojnë institucionet qendrore të Kosovës. Qeveria e Serbisë me vite të tëra financon projekte në zonat e banuara me shumicë serbe në Kosovë, por të gjitha projektet e mëdha e të rëndësishme
realizohen në 4 komunat veriore të ndërlidhura me territor të Mitrovicës së Veriut, Leposavicit, Zubin Potokut dhe Zveçanit. Ndërtimi i shtëpive nga qeveria Serbisë nëpërmjet kompanive shqiptare të Kosovës për pakicën serbe në veri të vendit vazhdon edhe më tej. Javë më parë ishte vetë ndimës drejtoresha e ashtu quajtërës zyrë për Kosovën në qeverinë Serbisë, Jelena Stojković, e cila me ceremoni dorëzoi qelsat e banorëve për 12 familjet në dy objekte të lëshuara për banim në rrugën e Suhodollit, afër lagjës së doktorëve. Banorët shqiptarë të kësaj ane vënë pas se Serbia në vazhdimsi në tërë veriun e vendit është duke ndërtuar objekte të larta për serbet kosovarë. Vetëm muajin e fundit në lagjën e Bosnjak vjen shit 5 shtëpi, pra bëhet fjalë për 5 shtëpi shqiptare të shitura, apo më mirë me thonë të cilat qeveria e Serbisë nëpërmes strukturave paralele i ka ble ato shtëpi dhe si gjithë një bën rënimin e tyre ndërton objekte kolektive. Këto ndërtime që bëhen në tërsi realizohen nëpërmjet kompanive shqiptare sipas banorëve të Veriut, pasqyrojnë përpjekjet e vazhdueshme të Serbisë për kolonizimin e Veriut të vendit tonë. Gjithë ata që janë orë pej Serbie edhe bojnë një okupim edhe në ndirizimin e një krimineli Vučić edhe vinë e investojnë me pare të Rusisë edhe të Serbisë, mjerisht me kontrabandistët shqiptarë, mjerisht për thëmë, kësë kështë qenë ndosh me ndodhë, po të gjitha firmat edhe ndërmarjet jenë të gjitha shqiptare. Mungesa e shtrirjes së autoriteteve shtetërore në veri të vendit vihet në pa edhe nga Këshilli për mbrojtjen e të drejtave dhe lirive të njeriut, i cili ngre alarm se muajve të fundit Serbia ka intensifikuar punimet dhe ka shtuar vëmendjen përballë serbeve kosovar. Gjitha janë pa leje të Republikës Kosovës, përkatësisht pa leje të Komunës Mitrovicë. Këtu këtë kush pa dojnë, që pa dojnë po bënë, në pjesën e okupuar të qytetit. Sepse edhe njëherë po e përmend që veprojnë të gjitha institucionet e Serbisë. Pos shqetësim për banorët shqiptar të Veriut, kjo mbetet sfidë për pushtetmbajtësit për të shtrirë autoritetin në tërë territorin e vendit. Pos problemit të ndërtimeve të reja pa leje të institucioneve vendore që ngërthen në vete planifikim afatgjatë, pakica serbe në Veri tash e mbi 2 dekada vazhdon të shfrytëzoj në form uzurpimi mbi 400 banesat të shqiptarve të Veriut. Banorët shqiptar në lagjën Kroi i Vitakut ankohen se nuk po mund të kthehen në pronat e tyre. Ata kërkojnë ndihmë edhe për ndërtimin e shtëpive, ashtu siç po ndodh në veri të vendit, ku qytetarët serb po përfitojnë nga qeveria Serbisë. Kështu të rënuara nga lufta kanë mbetur tash e 2 dekada. Madje ngjitur me këto shtëpi të djegura, këtu serbet kanë ndërtuar banesë kolektive. Na thonë, jo që su qitë asë një tullë, pas shumica e banorëve nuk janë ardhë, s'kanë guxu me dalë në atë pjesë për me vizitu shtëpijat e tyne të rënura. Për dallim prej serbeve të Kosovës, që Serbia u ndërton shtëpinë e veri të Mitrovicës, nga pas lufta më shumë se 80 familje shqiptare, u mohohet e drejta që të kthehen në pronat e tyre në lagjën Kroi i Vitakut. Ndërtimi i shtëpive, siç peshini, deri para 8 vjetë u punu. U punu kogja mirë, po tashtu kanë ngejtë që kanë metë. Insistojnë do banor me vetë iniciativë. Mënohen diçka që ne, po nuk i lojnë, përkraje nuk kanë. Banorët thonë se në mungesë të përkrajes institucionale tentojnë të bëjnë vetë diçka, por nuk i arrin. Edhe presioni serb mbi banorët që tentojnë të kthehen është shtuar. Tash është edhe presioni pri serbë, serbët kanë thonë që në atë pjesën a ne nuk lejojmë për me fillu ndërtimi i shtëpijave shqiptarve. Këta këtonë një ndalë, pjesën tonë një ndalë, jënë të maru banesa. Ndonë se autoritetet lokale bëjnë të pamundur ndërtimin e shtëpive shqiptare në veri, një gjë e tillë nuk ndodhë për serbet. Vitin e kaluar, serbet kanë ndërtuar 9 objekte që do të ndahen këtë vit, ndërsa edhe 10 objektet e tjera pritet të ndërtohen që do të strehojnë 120 familje serbe, jo vetëm të Kosovës, por edhe banorë që do të silen nga Serbia. Në Zveçan, komun kjo e banuar me shumicë serbe në veri të Kosovës, në një sipërfaqe prej 15 hektarësh,
Serbia dhe Kisha Ortodokse serbe janë duke përfunduar ndërtimin e 300 njësive banesore në kuadër të vendbanimit Lugina e Djelit. Projekti financuar nga qeveria Serbis, e rreth 14 milion euro, tashmë ka marrë formën që ishte në letër. Punimet u kryen nga kompani shqiptare dhe lagja pritet që së shpejti të bëhet edhe me banor. Ndryshën nga shtëpit, objektet banesore tashmë janë mbushur me banor. Megjithatë, qeveria Serbis për këto ndërtime asnjëherë nuk ka marrë lejen nga institucionet e Kosovës. Bëhet e ditur se deri më tani nuk është lëshuar asnjë leje ndërtimore për objektet e kategorisë së tretë, për të cilat është përgjegjëse niveli qendror. Kjo problematikë e vjetër që mori hov në vitin 2013, kur filluan të funksionojnë komunat veriore, detyron shqiptare të shpërngulen nga ajo anë. Së fundmi, katër objektet kolektive kanë filluar të ndërtohen në të njëjtën kohë në lagjen e boshnjakëve. Ndonëse nga një distancë janë vështirë të vërejtshme, nga afër themelet janë vendosur e kryerja punimeve po vazhdon. Banorës shqiptar të kësaj lagjeje shprehen të shqetsuar për atë se çfarë është duke ndodhur me ndërtimet këtu. Ndërtimi i qeverisë Serbisë kur nuk është ndalë. Kur nuk është ndalë. Vetëm lokacionet që shpëmunet mi ble, me fillu ndërtimin e ndërtesave. E mas luftës, qëkjo, ajde, ishin e bajanesa e parë, ku ja ka njësë më ndërtuve, ta shka marë hovë të madhë, ndërtimi, po vazhdoj ndërtimet. Të gjitha këto ndërtimet e serbeve bëhen pa leje në Ministrisë e Mjedisit dhe Planifikimit Hapsinor. Ministria në një përgjigje elektronike për RTK-n, ka thënë se Inspektorati Komunal i Ndërtimit nuk ka zbatuar urdhëresën e dhënë dhe Inspektorati Ministrisë e Mjedisit dhe Planifikimit Hapsinor ka shqiptuar gjobën në vlerë prej 1.000 eurosh nda Inspektoratit Komunal. Për këtë arsye, është iniciuar edhe kallëzim penal në Prokurorinë Themelore të Mitrovicës ndaj Inspektoratit Komunal të Komunës e Mitrovicës së Veriut për shkelje ligjore për mosveprim në eliminimin e shkeljeve për ndërtimet e zhvilluara në lagjen e boshnjakëve. Mbesim edhe më tej në veri të vendit ton, ku gurët e kullave vazhdojnë të qëndrojnë aty si dëshmitare të kohrave të ndryshme, si dëshmi se e kaluara e një kombi është po aq e rëndësishme sa edhe ardhmja e tij. Kompleksi i kullave të boletinve, i ngritur në fund të shekullit 19, mbetet pikë rëndësisë së veçantë ku vizitorët njihen nga afër me faqe të pashkruara të historisë. Çdo mend se në përkohë kulla e boletinit vazhdon të sfidoj pushtet mbajtësit edhe për te i kufive të sotëm e në veçanti historianët. Kullat e boletinit, aty ku prejnë eshtrat e ati që sakrifikoj shumë për adheun, vazhdojnë të qëndrojnë ende mbi themelet e tyre, të forta e të larta duke ngërthyer brenda vetës shumë histori, dokumente, fotografi e objekte të cilat flasin për një epokë në vete dhe të lavdishme të këti heroi shqiptar. Ma mirë është për mua boletini ime ata gurë se sa sarajat e Stambolit. Kështu në mëson historia se ju pati thënë dikur heroi kombit i sa boletini krerve të portës e lartë. Pra ndaj pram varë edhe varë në kemi ndalu pram këti gurë. Pra kënin këndej është Isa, veç e nanën tjetër i ka dy djem, dy nipat, dy mishgara, dy sheva edhe kusherin janë në sinë ma në balë. Ky kompleks, gjatë luftrave që u zhvilluan, u shkatrua 3 herë për gjatë viteve 1830, 1832, 1892, 1895 si dhe 2 herë gjatë dekadës e partë të shekullit 20, përkatësisht në vitin 1908 dhe 1912. Pjesa përëndimore e kompleksit shtrihet në një teren të pjerët dhe është e rrethuar me muret mbrojtse, ndërsa pjesa lindore, pa mure mbrojtse, ka qene përshtashme për vrojtim. Oborri i kullave është i rrethuar me mur i punuar nga gurët e gdhendur, me frëngji si dhe me një ogjak. I restauruar gjatë vitit 2005, kullat vazhdojnë të ruajnë originalitetin. Në brendi shihet nga syri i thjesht guri i madh dhe vrimat e topave gjatë luftrave që janë bërë këtu në boletin për të vazhduar më tej kulla e burrave dhe ajo grave. Kulla e burrave është djegur 6 herë dhe nga gërmadhët e saj mund të shihet se çfarë luftë është bërë këtu në boletin. Për fat të mirë, ka mbetur gjallë kulla e grave, e cila është ndërtuar para vitit 1912 me gurët e vendit. Brendia e kullës ruan gjurm të kohës që dëshmojnë qëndresën dhe sakrificën e një populli që nuk deshti më shumë se tokën e tij. Këto eksponatet janë
nga një koleksionar i madh nga fshati Vllahi këtu afër nesh, është zotri Shashi Valbego. Disa i ka dhuru, disa dhe i kemi blej institucion jo. Pra janë shumë gjera të vjetra, po janë edhe gjera që i takojnë zonat shalës Bajgurës. Dhe i kemi rëndostru, dhe tani këtu qëndrojnë shumë vite, dhe besoj që me kalimin e kohës do të arrim edhe tjera gjera me blerë të sjevë këtu në politikë. Kulla e boletinit ka shërbyer si shkollë fillore nga viti 1946 deri në vitin 1970, pasi që regjimi komunist largoi familjen boletinin nga fshati. Tani mbetet pikë rëndësishme e veçantë ku vizitorët njihen nga afër me faqet e pashkruara të historisë. Çdo mendse ka nevojë për investime të reja që do t'ia shpalosin faqet të tjera që presin ashtu sigurët e kullave që do të vazhdojnë të qëndrojnë aty si dëshmitare të korave të ndryshme, si dëshmise e kaluara një kombi. Është po aq e rëndësishme sa edhe ardhmja e tij. Rajoni i Mitrovicës, që përfshin 6 komuna, Mitrovicën, Vushtrinë, Skënderajnë, Zveçanin, Leposaviqin dhe Zubin Potokun, vlerësohet si mjaft i pasur dhe po aq delikat sa i përket diversitetit kulturor dhe ruajtjes së vlerave të trashëgimisë. Si rajon prezantohet në histori që nga Neoliti e në vazhdimsi. Jeta ka vazhdimsi të pandërprerë, kjo që pasqyrohet përveç në gjetje të rastit, edhe me trashëgimi ndërtimore me një numër të madh monumentesh. Janë 73 objekte të trashëgimisë kulturore në Mitrovicë që janë në mbrojtje të përkohshme, përfshirë këtu edhe asetet arkeologjike që datojnë shumë shekuj më parë. Përderisa monumentet arkitektonike janë të shekullit 18, 19 dhe 20. Një numër i madh i këtyre ndërtesave që unë i thash kategoritë të tyre janë monumente private dhe janë të braktisura nga vetë familjet apo nga vetë pronarët. Ndërsa numri tjetër të cilat kanë status të pronave shoqërore kryesisht shfrytëzohen nga institucionet komunale apo institucionet e nivellit qendror. Zyrtar të qendrës rajonale deklarojnë se do të intervenohet në restaurimin e këtyre objekteve të rëndësishme kulturore, sepse janë në një gjendje jo të mirë, si nga struktura, ashtu edhe nga mirëmbajtja. Si pas Rezarta Logja Vitakut, ruajtja dhe restaurimi i tyre është pasqyre qartë për vendin, sepse me këtë tregohet për kushtimi për mbrojtjen e tyre, si dhe afirmohen vlerat e trashëgimisë son të pasur. Presim të fillojmë punimet drejt, sepse kanë kaluar të gjitha procedurat dhe me fillimin e motit të mirë, fillojnë implementimi punimeve, si dhe objektet të cilat janë të kategorizuara për ndërhyrje të masave emergjente, edhe ato fillojnë, domethënë, gjatë muajit të ardhshëm. Ndërsa për këtë vit, qenda pretendon që dikun rreth 10 objekte të qoj drejt intervenimeve emergjente përfshi edhe ato me karakter të rrezikut. Ajo deklaron se për të mirë mbajtur objektet që paraqesin kulturën tonë, nevojiten mjetet e konsiderueshme, sepse shumë gjëra shtesë dalin në pa gjatë punimeve. Trashëgimia kulturore kërkon koston, sepse asnjëherë në asnjë objekt një paralogari të cilën ne e llogarisim rana zyrës në teren nuk na del ajo llogari. Për shkak se me shpalosjen e objektit fillojnë të dalin punë tjera dhe këto shpeshere ne duhet stagnojmë, ne duhet ajo të ndalemi, të thiren kompetentët për vazhdimin e punimeve, të sigurohen mjetet dhe është natyrë e pa parashikume trashëgimia kulturore. Drejtues të Qendrës Rajonale për Trashëgimi Kulturore në Mitrovicë kërkojnë bashkëpunimin edhe të pronarëve të objekteve që i përkasin trashëgimisë kulturore në mënyrë që të mos vi deri te shembja e tyre. Të nderuar shikues, ne këtu po e përmbyllim këtë edicion për të takuar sot një javë me zhvillimet e tjera. Deri atëherë, miru pafshim.